para se të ndish një lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Si që dim tani më, Noizi ka shtuar edhe një biznes të tij që merret me veshjet sportive, i cili quhet Illyrian Bloodline. Tashmë, shumë artistë shqiptarë janë bërë pjesë e kësaj marke. Edhe Kida është artista e fundit që ka marrë një nga ky brand së fundmi. Ajo madje ka falendëruar reperin përmes një story në Instagram. Rikujtojmë se kjo linjë veshesh ka gjithsej 5 pika të shitjes në Tiranë, Prishtinë, Tetovë, Durrës edhe në Vlorë.